Filloj me lëndët e durinë atyre, në të ndërthurur me lëndën e dukin fizik. Tema, ushtrimet fizike dhe gjumi. Rezultatet e të nxënit të kësaj ore mësimore janë këto. Fjalë kyç janë ushtrime, i shëndetshëm, lëvizje, muskuj. Për të qenë të shëndetshëm, çfarë duhet të bëj secili prej nesh? Mendimet mund të jenë të ndryshme. Mund të themi që mund të kemi një dietë ushqimore të pasur apo të barazpeshuar siç ne kemi thënë në mësimet e kaluara. Të bëjmë ushtrime fizike, shëtitje në natyrë, të bëjmë një gjumë të mirë. Shemë së bashku një foto. Kush po bën ushtrime fizike? Çfar vini re në të? Çfar lëra shpo luajnë fëmijet? A i keni kryrë dhe ju ndo njerë këto? Çfar ushtrimesh fizike të pëlqen ty të bësh? A e dini çfarë ndodh me trupin ton kur ne bëjmë ushtrime? Pra, ushtrimet fizike përfshijnë shumë lëvizje. Loja, vrapimi dhe ecja janë ushtrime shumë të obishme për trupin, sepse të forcojnë zemrën, kockat dhe muskujt. Ne, të gjithë, pa përjashtim ushtrohemi gjatë gjithë kohës, pa e kuptuar. Përmbajtja fizike na mban në formë dhe të shëndetshëm. Ushtrimet fizike forcojnë muskujt. Kur i përdorim muskujt për të kryer veprime fizike, bëhemi më të fortë. Por, çfarë dimë ne për zemrën? Çfarë është ajo? Zemra është një muskul jetik që pompon gjak në të gjithë trupin. Kur ju vraponi apo ushtrojnë në sporte të ndryshme, frymarrja vështirësohet dhe shpeshtohet. Kjo ndodh sepse marrim më shumë oksigjen në trup, pasi ky e ndihmon trupit të funksionojë më mirë. Ushtrimet të tilla quhen aerobike. Aerobik do të thotë me ajër. Ushtrime aerobik bëjnë që zemra të rramë më shpejt. Nëse ushtrohemi rregullisht, zemra do të bëhet më fort. Edhe gjumi është i rëndësishëm për shëndetin. Ju duhet të flini afërsisht 10-12 orë. Çfarë roli luan sporti? Sporti ka një ndikim shumë të rëndësishëm në mirëritjen dhe shëndetin e fëmijëve. Fëmijët kanë nevojë çdo ditë për aktivitet fizik. Sporti rrit socializimin dhe punën në grup. I argëton, zhvillon aftësitë e menaxhimit të kohës, të mëson të vendosësh objektiva dhe si të përballesh me probleme të ndryshme që mund të lindin. Provojmë së bashku. Çfarë ndodh me trupin tonë kur bëjmë ushtrime fizike? Provo edhe ti. Të gjithë duke qenë në kushte shtëpie, mund ta kryejmë këtë aktivitet fizik. Pozicioni i parë, kur ne jemi pa lëvizur. Shohim me kujdes. Provojmë në shtëpi. Si është lëkura? E ngrot apo e ftoht? Si rre zemra? Shpejt apo ngadalë? Çfarë ndodh me trupin ton? Frymarrja si është? Provojmë dhe në fund do dalim me përfundime. Pozicionin 2 gjemi duke kryer ushtrime fizike. Në pozicionin 3, pasi kemi përfunduar këto ushtrime fizike, si është frymarrja? Po zemra si rre? Lëkura është ngrohtë apo e ftohtë? Pasi të provoni,
Të të shojim, se ne marim frymë më shpejt, zemra re më shpejt, dhe ne ndihemi më të ngrohtë. Nëse ju do të ishit në gjendje të matni ritmin e zemrës, pra duke matur pulsin, do të shikonit se sa shpejt rre zemra juaj. Dhe ne na duhet pak kohë për të rivendosur ritmin. Pra, pas ushtrimeve që ne bëjmë, vendosim ritmin e zemrës duke e kthyer atë në normalitet. Nëse rivendosja e ritmit ndodh për një kohë të shkurtër, tregon për një nivel të mirë të gjendjes suaj shëndetësore. Pra, nga e gjitha kjo, ju dilni në një përfundim, që pasi ne kryejm një aktivitet fizik, marrim frymë më shpejt, zemra rre më shpejt dhe ne ndihemi të nxehtë. Pra, kur ne bëjmë ushtrime fizike, zemra dhe mushkërit tona punojnë më shumë për të mbajtur muskujt tanë në veprim. Muskujt e këmbëve dhe të krahëve tanë thrasin për më shumë gjak. Gjaku i furnizon ata me oksigjen. Kjo i bën të mundur që shlirohet energji nga ushqimi, që është e nevojshme për punën e muskujve. Kjo do të thotë se ka një kërkesë më të madhe për ajër, dhe mushkërit tona duhet punojnë më shumë për të bërë furnizimin. Pra, nëse ne merremi me veprimtari fizike, na mbanë në formë dhe ne do të jemi më të shëndetshëm. Shihni dhe fotot ilustruese të veprimtarive fizike dhe përfitimet që kemi ne nga aktiviteti fizik që bëjmë. Provojmë veten pas kësaj që sa po bëm së bashku. Cilat nga këto veprime janë ushtrime fizike? Vrapimi, kërcimi, leximi, gjumi, hedhja në litar, futbolli, e tjera e tjera. Gjeni se cila prej tyre pra futet e ushtrimet fizike. Si dhe, plotësojmë. Ushtrimet fizike forcojnë çfarë? Ndoshta, muskujt. E tjera, e tjera. Provojni veten që t'i plotësoni si pas asaj çka ne bëm më parë. Jep mendimin. Cila është ora më e përshtatshme për gjumë? Ju uroj të gjitha punë të mbarë.